Elbandu Dushi prej disa vitesh është i martuar me gazetaren e njohur Bieta Sullo, me të cilën ka edhe një djalë me emrin Kroj. Çifti shfaqen shumë të lumtur së bashku. Mirpo Albana më përpara ka qenë i martuar me aktorin e njohur Nikda Dako, e cila pas 8 vitesh martesë me moderatorin sa u mirë vajzën e tyre Joel. Pas ndarjes nga Albani, Nikda ka vazhduar karrierën si aktore dhe për disa kohë ka qenë pjesë e spektaklit të humorit Portokalli në Top Channel, ku luante rolin e Xhevries. Ndërsa viteve të fundit u përkushtua punës me fëmijë si drejtuese e qendrës kombëtare kulturore të fëmijëve. Tashmë vajza Albani Dushit është bërë një zonjushe vërtet simpatike. Ajo ka një marrëdhënie shumë të mirë edhe me Bjetën. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.